34 vjeçaria humbi jetën disa orë pas abortit, zbardhe dinamika ngjarjes së rënë në Elbasan. Etleva Cullaj, 34 vjeçaria, e cila humbi jetën disa orë pasi kishte kryer abort, ndroi jetë në autoambulancë. Nga mediat mësohet se mjeku Arben Paralloj ka marrë njoftimin se vajza kishte shfaqur probleme shëndetësore dhe e ka shkuar në banesën e saj, e cila ndodhej në katin e 5 të një pallati në Elbasan. Mësohet se për të transportuar vajzën nga banesa deri tek autoambulanca janë dashur 20-25 minuta. Kjo pasi pjesë e ekipit ambulancës ka qenë vetëm një infermier. Vetë mjeku ka asistuar në transportimin e barelës deri në katin e parë, por ka qenë pamundur që ai të bëhej më shpejt vetëm me dy persona. Këto rrethana kanë bërë që transportimi i vajzës drejt spitalit të bëhej me vonesë. Mësohet se reja ka ndruar jetë si pasojë e tromboembolisë, bazuar në rezultate paraprake të autopsisë, e cila pritet të dalë plot pas disa ditësh.